ta diskuție. Edhe për gjitha llojet e vaksinave. Sot kemi vaksinimin e mësuesve, pedagogëve, edukatorëve, pra të fillojnë të gjitha sipas kalendarit dhe ndërkohë që vijon edhe forca e armëtosur dhe gjithë kategoritë të tjera, ndërkohë që sheshi Skënderbej dhe gjitha fikat e tjera vijon dhe vaksinimi sipas kushteve, duke duar pra të gjithë pjesën tjetër të qytetarëve të cilëve të kanë sëmundje kronike, pra dhe i përkasin për moshën gjatë jetës. Unë të mbar, edhe me shëndet, me shëndet. Shëndetje. Me shëndet. Ja, dobro, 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 ja, dobro